Nuk do të preferoja të komentoj si kryeministri në detyrë e Republikës Kosovës zhvillimet në një parti politike. Në anën tjetër, unë përsa u ktheva nga komuna e Mamushës edhe Ravecit dhe nuk kam pasur mundësinë që t'i ndjek se kush krejt çfarë tha. Porsa t'i shohim dokumentet zyrtare me tekst në letër e me nënshkrime poshtë, ne du të mund t'japim vlerësimet tona për këtë gjë. Në vitin 2014, ne kemi konsideruar që shumica parlamentare formohet në kuvendin e Republikës. Mirë po, pati një akt gjykim të gjykatës kushtetuese, që e definoj shumicën si shumicë absolute dhe si shumicë relative, që i pari në garë në fakt është shumicë relative. Ne ishim kritik atëherë, mirë po ne kemi pranuar atë akt gjykim, dhe lëvizjen vetëvendosje e akuzuan se nuk po e pranon të pari në garë, si shumicë relative, si që diri në vitet në vijem, 2015 e tutje, ne e patëm pranuar këta gjykim të gjykatës kushtetuese, dhe jemi sjellur konform me të, për shkak se aso kohe edhe u thye fronti i Vlanit si një rezistencë ndaj kapjes së shtetit. Dhe tash dolim të parët në garë, tash përna thonë, e atë kthehemi në vitin 2014. Pra, ne ishim vitin 2014. Mirë patër në thonë se kemi gabim, se pas ka shumis relative, se i pari në garë qenë ka shumis relative, ne e pranuam, tash fituam, tash përdojnë kthehemi në vitin 2014. Pra, ndryshuan regullat e lojës, me akt gjykim të gjykatës kushtetuese, në sistemin tonë institucional, ne i pranuam ato, dhe tash po thonë, le të kthehemi eksante atje në vitin 2014, që është padrejtësi e dyfisht. Pra, edhe në vitin 2014 na bëje e padrejt, po na bëhet edhe sot e padrejt, sepse po synohet një qeveri, jo vetëm pa fituesin, po kundër fituesit,